إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله E falenderojmë shumë të madhin Zoti qofshim atij fal. E lavdërojmë dhe e madhërojmë krijuesin ton të dashur, i cili vëllezër edhe motrat nderuara na dhuroi jetën, edhe na dha mundësinë të bëhemi prej muslimanëve dhe muslimaneve, prej besimtarëve dhe besimtareve. Dëshmojmë që ai është një dhe një i vetëm, dhe Muhamedi alayhis salam pejgamber dhe i dërguari i tij. Sot duke qenë se është nxehtë, kam një temë në pak minuta, por që do sforcohem shumë për t'i dhënë diçka nga kuptimi. Tema e cila, në fakt unë, e kam shumë për zemër, është i temë e cila ai që e ka trajtu dhe e ka zbërthyer, minimumi i ka vendos 50 pika për t'i sqaru, që t'jemi korekt. Por nga ato, i qofshim falë të madhit Zot, unë do të veqoj vetëm një, që mua, edhe ju gjithashtu që ta dëgjoni, të kënaj shpirtin dhe të plotëson logjikën. I madhit Zot, i qofshim ati falë, e krijoi në fillim Ademin në Xhennet. Me drejt, pyesim gjithë ne që jemi këtu, pa edhe kushdo që beson të madhin Zot. Pash Zotin, çdeshëm këtë dynja, e pse s'na lan Xhennet? Dhe ishim rahat, s'kishte vdekje, s'kishte smundje, s'kishte halle, s'kishte strese. Dhe ishim gjithë në rregull, dhe as nuk do ta kishim smirë njëri tjetrin, as zili njëri tjetrin, as për ta vrarë njëri tjetrin, e me rast si ndodhin ngjarjet në tokë. E një ky dietar që po themu ka marrë për sipër të regoj 50 arsye njëra më e bukra se tjetra, që ardhja e beni Adem, Ademit dhe bive ti në tokë, është shumë më e mirë se sa njerëzit kishin qëndru në Xhennet. Allah, Allah, është shumë ngacmuese, po edhe shumë e shkëlqyeshme. Thot, gabimi që bëri Ademi në Xhennet, për çfarë pasojë erdhi? Erdhi për pasojë, se njeriu në qofse se njef edhe të zezën, edhe të bardhën, edhe ditën, edhe natën, dhe shëndetin, dhe smundjen, asjerë s'ja di vlerën as i gjëja. Dhe Ademi nga që ju dukë si kur i madhi Zot, e kështë qunë në Xhennet dhe i kishtë të garantume dhe e meriton të atë që kishte, filloj të bëjnë Xhennet dhe gjëra që s'dojt i bëndë. Dhe ne kemi shembullin më të mirë në tokë, që njeriu vlerëson shumë atë që e ka me merit, dhe nënvlerëson atë që i ka ardhë atij pa merit. Për këtë arsye i madhi Zot e sjell njeriu një herë në tokë, i mëson atij që është vdekja, që është smundja, që është problemi, që mund të jesh dhe shumë keq, dhe në këtë formë njeriu thotë vlerëson Xhennetin pafund. Po nuk është kjo ajo që do thoja. Tani pse i madhi Zot na zbriti neve në tokë? Ademin edhe pasardhësit. Nga shumë qëllime është një më i madh. Më i fuqishmi, më i shëndoshi. Në Kur'anin famlart, Allahu për shembull thot: "Inna Allaha yuhibbul muttaqin." Allahu madhnushëm i don shumë të devotshmit. Në një rast tjetër ka thonë: "Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Allahu madhnushëm i don shumë ato që i mbështeten atij. Në një ajet tjetër ka thonë: "Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin." Zoti i don shumë ato që pendohen, edhe i don shumë ato të cilët pastrohen. Në një rast tjetër ka thënë: "Inna Allaha yuhibbu al-muqsitin." Zoti i don shumë ato që janë të drejtë. Dhe un po të them sot dhe po të shtoj se Zoti i don shumë ato që falen. Zoti i don shumë ato që kanë ardhur për xhuma për t'u falë. Zoti i don shumë ato që agjirojnë. Zoti i don shumë ato njerëz që kanë shkuar me bo haxhin. Zoti i don shumë ato njerëz që respektojnë prindrit. Zoti i don shumë ato njerëz që respektojnë njerëzimin. Pejgamberi ka thonë: "Më i dashuri njeri ke Zoti është ai që është më i dobishmi për njerëzit." Në një rast tjetër ka thonë që Zoti e don shumë atë që bën një vepër të mirë dhe e përsos atë.
dhe Zoti i gjithësisë don shumë veprat mira që i bën njeriu. Pyetja që shtron ky dietar dhe ne e ndajmë me njëri tjetrin është, nëse ne do ishim në xhenet, ma trego vlla dhe motër të begatoft i madh i Zot, ku do e kishim ne këtë dashuri me bollëk nga Zoti, se në xhenet nuk falesh, në xhenet nuk agjiron, në xhenet nuk respekton prindër, në xhenet nuk ndihmon të varfrin, në xhenet nuk ndihmon jetimin, në xhenet s'ka nevojë ti përsosësh vepra si janë të përsosme. Gjithë ky bollëk dashurie që ne e fitojmë me vepra të mira në këtë botë, s'kishim shans me e fitu në xhenet. A nuk është gjinav i madh që gjithë këtë dashurie e Zotit tonë të përfitohet të në tokë? Ky është qëllimi i madh, thotë ky dietar islam, që Zoti i gjithësisë e solli Ademin dhe i solli bijtë e tij që të falen, që të agjërojnë, që të japin zeqat, që të shkojnë në haxh, që të respektojnë familje, të respektojnë njerëzi, të bëjnë dobi për njerëzimin, të bëjnë vepra të mira, të jenë të drejtë se Zoti i don, të jenë devotshëm, të jenë të përkushtuar nga i madhi Zoti. Se për gjitha këto kanë ardhur tekste që Zoti dërd me bollëk një dashuri shumë madhe. Do ishim në xhenet, ja shtrojmë pyetjen. Do ishim në xhenet. S'ka namaz në xhenet. Po gjithë kjo dashuri që ne fitojmë nga Zoti jonë pse falemi, do e humbim në xhenet. Neve agjërojmë. Në xhenet s'ka agjërim. Në xhenet s'ka sprov fare. Në xhenet çdo gjë është e përsosur. Dhe nuk ka adhurime. Dhe gjithë këtë dashuri të madhe të Zotit, që është me shumë bollëk për ato që bëjnë veprat mira, e fiton njeriu vetëm tokë. Por këtë arsye thot, e zbriti njeriu në tokë, ti bëj këto veprat mira, edhe me një dashuri të madhe, në bazë të meritës veprave të mira, shkoi prapë në xhenet, por herën e dytë thot, ndryshe nga hera parë që shkoi Ademi, shkoi më i meritueshëm dhe më më shumë dashuri hyjnore nga Zoti i gjithësisë. Prandaj vëllai dhe motër të begatoft i madh i Zot. Është kjo të hapi dritë. Kjo që po themi sot, kjo hap horizonte të mëdha. Kjo të jep me kuptu pse jetojmë. Kjo të bën që çdo ditë ta vlerësosh. Kjo të bën që të nxitosh, kjo të bën që të dashurosh veprën e mirë, se të fitosh i dashurinë të madhe të Zotit tonë. Gjë e cila nëse do kishe shkuar në xhenet, nuk do e arrije. Po xheneti ka dhënë gjë tjetër që po të kishin ikë gjithë në xhenet do ishte pa drejtësi se ka shumë zullumqar, nuk e meriton xhenetin atë. Kjo botë nxjerr dhën pa të mirë dhe të keqin kush e meriton me shkuar në xhenet. Po për ato që e meritojnë me shkuar në xhenet, këto vepra të mira që i përmenden që janë me tekste nga Kurani dhe thënjet profetike, çdo kush që i vepron ato fiton një sasi të madhe të dashurisë hyjnore të Zotit gjithësisë dhe me gjithë këtë dashuri shkon në xhenet dhe e meriton dhe i kënaqet shpirti se tani ka një merit që po i në xhenet. Ademin e krijoi Zoti dhe e çoi direkt në xhenet. Me çfarë merite? Çfarë veprash kishte bërë? Ademi problemi tjetër ishte nuk e njihte këtë botë. Nuk e njifte vdekjen, nuk e njifte smundjen. A imagjino vlla dhe motër të begatoft i madh i Zot në xhenet ti kur shkon dhe e din që ç'është vdekja, dhe e din se ç'është smundja, dhe e din se ç'është stresi, dhe e din se ç'është mërzitja, dhe kur i ke gjithë njerëzit aty xhevajire të pajshëm, e din se ç'është njeriu keq dhe kënaqesh më shumë me njeriu në mirë. E din se ç'është vdekja dhe kënaqesh më shumë që po jeton për jetësi. E din se ç'është plakja dhe atje je gjithmonë i ri. E din se ç'është hidhrimi dhe aty Zoti do të bëjë të lumtur gjithmonë. Pra, ardhja në tokë ishte një shkollë e madhe, një begati e madhe, një dhunti e madhe nga Zoti për njerëzit e mirë, që kur të shkojnë në xhenet, ti kenë gjithë këto eksperienca dhe të morin këtë dashuri të madhe hyjnore me vetë. Ska gjë më të vyer në këtë botë, gjitha tjerat janë shumë të vogla, ska gjë më të vyer në këtë botë se sa të dojë Zoti dhe të dush Zoti. Shkoj njeri, i tha, ja pejgamber, po i tha, me ta sa, tha, kur bëhet kiameti? Kur do bëhet kiameti i shkatërohet bota? Pejgamberi tha, madha e adet të leha. Tha, çfarë ke pregatitur për kiametin ti? Tha, ju mëndu, sa i boni pytje, i erdi pytja. Tha, ju mëndu, këshu, me ishte falë 5 vakte kështë agjëru, po s'kishte bo pluse shumë. Tha, u i dërgu mi Zotit, s'jam falë shumë. S'ka ma agjëru shumë. Por, tha, dhe pejgamberi po e shifte këshu, por, tha, wala kini, u hibbullaha wa rasule. Tha po, oj dërgumi Zotit, tha fol, tha shumë pa e du Zotit dhe pejgamberin e ti.
Shumë! Pra kam një dashuri të thellë për Zotin e gjithësisë dhe për ty si pejgamber. Dhe profeti u gëzu shumë se dashuria është gjë të doj Zotin është gjëja më e madhe. Po arritet të doj madhi Zoti qofshi aty fal, tjerat janë dashuri të vogla. Tha për pejgamberi kur një gjëja të që tha, unë du Zotin shumë dhe pejgamberi tha el mer u ma me lahab, tha njeriu do të jetë gjithmonë me atë që don. Pra në mëshirën e Zotit me që e don dhe me pejgamberin në xhenet. Pra dashuria është e madhe dhe Allahu e përforcoi për ta mbyll elajna ulia Allah. Tha të dashurit e Zotit, la khawfun alehim o la hum yahzanun, për to s'ka frikë dhe dëshpërim. O vëllezër motra nderuar që jeni në xhami. Elajna ulia Allah. Tha dashurit e Zotit, s'ka frikë për to dhe dëshpërim. Pra janë njerëz niveli shumë të lartë. Në kujdesin e të madhi Zot, të bekuar prej ti, të ndryshuar prej ti, nuk njohin frikë, nuk njohin dëshpërim, nuk njohin problem, nuk njohin stres, sepse dashuria e të madhi Zot ka ardhur te këto. Ky është ajet Kur'ani, surën Yunus, elajna ulia Allah, të dashurit e Zotit, s'ka frikë për to dhe dëshpërim. Për to ka vetëm thot përgëzime në këtë botë dhe përgëzime të mëdha në botën tjetër me xhennet. Kërkojni ato, lutini Zotin të na bëjë prej tyre, duaj njerëzit që i don Zoti. Dhe e mbyll me Ibrahimin a.s. ishe dje duke qëndru këshu, i mbush me dashuri për Allahun e mëndushëm, i vjen Gjebrail e mini. Tha e dipse ka mardh, o Ibrahim, Ibrahimi a.s. pejgamberi. Tha jo, Gjebrail nuk e di. Tha, gjo e madhe ka ndodhë. Tha pash Zotin ma thuj dhe mua. Tha i madhi Zot, që në gjusi madhi gjithësis, në tokë, në tokë ka zjedhë një që e ka bërë dashurin dhe mikun e vetë. Allah, Allah, Ibrahimi a.s. Ja Allah, tha o Gjebrail, kështu i tha, o Gjebrail, pash Zotin ma të rego se fund në botës me qenë, vetëm ta takoj ta përqafoje. Ishte, është gjohë e ma madhe që egziston. Dhe Ibrahimi u knaj shumë dhe tha vetëm ta takoj jerë. Tha, më të regon që Ibrahim ku është në fund botës, zot i lejë gjitha, vetëm ta takoj ta përqafoj jerë. Jo, tha, jo, mos u lodh fare, ty Allahu më ndushëm ka bot dashmin e vetë. Dhe Kurani e vërdetoj, tha, vë të khëdhe Allahu, Ibrahim e Khalila. Tha, zot e mori Ibrahimin dashmin e vetë. Të doj madhi zot dhe të dush, dhe thot që jeton. Mos të dush madhi në zot, edhe mos të doj a i shumë ke humbë. Dhe jeta nuk është atje ku duhet. Inshallah Zoti na bën nga dashurit atij. Amin ya rabbal alamin. Aqulu ma tastami'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Elaina ahsana al kalam wa ablagha al nizam kalamullah al malik al aziz al alam. Lavdrimet vllaja i bëjmë Zotit ton dashur. Mos sa kështu zuaj te Islam madhështor të shim qenë të humbur. O Zoti gjithësisht ai fal gjitha gjërat e jetës. O Zoti madhërisëm na bën nga dashurit e tuaj për cilët s'ka frikë për to dhe dëshpërim. I madhi Zot na bën të vdesim si musliman dhe muslimanet vërtet. O Zot na bën nga ato që hyn xhenetin e Firdevsit, na ruaj nga zjarri i tmerrshëm i xhenemit. O Zot na ruaj shëndetin dhe ato që janë smur, shëroj ato sa më shpejt ya rabbel alamin. Ibadallah, inna Allaha yamuru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimi salah.